mir das schon immer so hart. Qëllimi i takimit ishte me vazhdu bashkëpunimin, në mënyrë që drejtat tona me sënë më të afërta edhe bizneset tona me pas ma let shkëmbimin të rekakshëm. Ne ne sot bisedun për çmimet referente të patates, zëvendës ministria, ashtu si që edhe ministria ekonomi janë zotu me herët që kjo është një nga metodat e mundshme për të implementu, mirë por nuk do të implementohet, do të përdorën gjithmonë çmimet e transakcioneve, të dy drejtorët e doganave të cilët sot të institucioneve respektive ishin prezent, do të ulen dhe brenda një javë do të dakordsohen për eliminimin e çmimeve referente të gjitha produktet. Si shta dhe ministria, kemi rënë dakord që dy organizatat tona të takimeve dhe doganave, në çdo vendimarrje dhe në çdo proces që lidhet me tregtin midis dy vendeve, të dakordsojnë paraprakisht. Vullneti politik nga të dyja palët është, qeveria shqiptare zotohet dhe është zotuar gjithmonë që tregtia në Kosovën është një nga prioritetet tona dhe ne duam që ta zhvillojmë tregtin në Kosovën dhe në të njëjtën kohë produktet kosovare janë të pritura në Shqipëri. Jemi totalisht angazhuar që Shqipëria dhe Kosova të shkojnë drejt një tregu të vetë. Si një metodë e gjashtë të transakcionit, pra të çmimit të faturës, vetëm kur ka ndonjë anomali, sepse është vlerësimi. Pra është